figura e Prometeut e ka intriguar qysh herët Eskilin, sepse me sa dim nuk është hera e parë që merret me të. Prometeu i mbërthyer është tragjedia vetme e shpëtuar nga gjithë trilogjia. Tragjeditë e tjera, Prometeu i çliruar dhe Prometeu i arsjellës kanë humbur. Subjekti me sa duket e ka marrë nga ciklet teogonike të mitologjisë për të prejardhjes së zotave. Prandaj të gjitha personazhet janë perëndi që nga protagonisti Prometeu deri te Kori, vajza e oqeanit. Tragedia hapet në një vend të shkret malor në Skithi, është fundi botës së njohur për grekët e vjetër, një vend i ashpër ku këmba e njeriut nuk ka shkelur kur. Një vend të tillë ka zgjedhur kryeperëndia Zeusi për të dënuar titanin rebel Prometeun, sepse ky ka vjedhur zjarrin, nuk ish bindur atij dhe ka dashur njeriu. Në prolog hyn në skenë Hefesti, zoti i zjarrit, shoqëruar nga pushteti dhe dhuna, të cilët sjellin Prometeun në pranga. Hefesti është urdhëruar prej Zeusit ta mbërthejë atë këtu në shkemb. Hefesti duket që është në dilemë, nga njëra anë mund të thyej urdhrin e tatit Zeusit, nga ana tjetër si bën zemra të mbërthejnë në shkëmb Prometeun, meqense e ka soje, ka gjini. Nëna e Prometeut, Temida, dhe ajo e Hefestit, Hera, janë vajzat e Uranit. Madje drejtohet atij vetë për t'i thënë se pa dashjen e tij po e kryen këtë detyrë, sepse Zeusi, si çdo sundimtar i ri, është i ashpër. Pushteti i kujton Hefestit se ishte pikërisht Prometeu që i ka vjedhur atij thesarin e tij zjarrin, pra s'ka pse të ketë mëshirë. Aq më tepër që sipas tij asnjë nga hynit nuk e do Prometeun, që këtu kuptojnë vetmin titanike të Prometeut përkundër gjithë klanit të Olimpit. Pas këtij dialogu midis pushtetit dhe Hefestit, ky i fundit fillon punën për mbërthimin e Prometeut. Fillimisht i kalon prangat në duar, pastaj i mbërthen krahët në vëzhgimin e pamëshirshëm të pushtetit. I ngultej përtej në krahëror një shufër, janë mbështjellë brinjët me një brez dhe së fundmi i lidh këmbët. Shtrëngo prangat sa në mish të futen porosit pushtetit. Si mbaron puna, manit largohen të tre, por pushteti kthen kokën dhe shpreh hapur urrejtjen që ka ndaj Prometeut kur i thot: "Tani shit mend dhe shko e vidh thesaret e perëndive për njerëzit, të shohim sa ato të ndihmojnë ata për të cilët u sakrifikove." Deri në këtë moment Prometeu ka mbajtur një heshtje stoike dhe nuk ka nxjerr asnjë fjalë pavarësisht torturës. Kur mbërthyesit e tij largohen, ai shpërthen në një monolog në të cilin thërret elementet e natyrës për të treguar poshtërimin dhe vuajtjet që po heq për shkak të njëridashjes. Duke qenë se ka dhuntin e parashikimit të sartë, se dinte shumë mirë se do të vinte kjo ditë kur do të dënoi për aktin e tij, madje edhe se do të vuaj pafundësisht mbi këtë shkëmb. Pra aktin e tij e ka kryer me vetdijet plot, pa marr parasysh pasojat. Në këtë pikë të tragjedisë dëgjohen ajër, fshfërima dhe në skenë hyn mbi një karrocë me flatra oqeanidët. Janë 12 bijat e oqeanit që do të përbëjnë dekorin e kësaj tragjedie. Ato kanë dëgjuar tingujt e kopshëm të çelikut dhe duke mposhtur frikën ndaj Zeusit, zbathur kanë rendur të shprehin pikëllimin e tyre Prometeut. Admirimi i tyre për Titanin është i hapur. Të shohim me lot të hidhur, por na dukesh madhështor në pranga. Prej tyre marrin vesh se Zeusi liq të ri ka vendosur në botë dhe të vjetrin shkel me këmbë. Tipike çdo regjimi të ri, edhe Prometeu pak më tej thot se ligjin e bën si do vet Zeusi. Për të vënë re është e para dhe ndoshta e vetmja tragjedia antikitetit ku Zeusi, kryeperëndia, trajtohet si tiran, me gjitha tiparet e tiranit, regjimin e ri që vendos, ashpërsin, mungesën e tolerancës, të mëshirës, arbitraritetin. Këtu tragjedia fillon e bëhet më interesante. Prometeu zbulon nimfave oqeanide se parashikon një komplot që do t'i heqë Zeusit skepter e lavdi dhe se do të vinë një ditë kur kryeperëndia, tani arrogante e zemërgur, do të vinë në gjunjë të lutet Prometeut për të marrë vesh të fshehtën. Por ky nuk do të pranoj përveç se në këmbim të çlirimit dhe rehabilitimit të tij të plot, pa më çliruar nga prangat, për fyerje të falje pa më kërkuar. Kori admiron lirinë shpirtërore të Prometeut, por nga ana tjetër ka frikë për të zezat që mund ta gjejnë pikërisht për shkak të kësaj lirie. Pas kërkesës së Korit, Prometeu fillon të tregojë arsyen pse është dënuar kaq ashpër, duke zbuluar thelbin e martirizimit të tij. Në luftën për pushtetin Olimp, a i ndihmoj Zeusin të rëzojnë nga froni të atin, kronin plak, por nuk ka tiran në botë që mos vuajnë nga smundja mos u zërbes shokëve kur. Fjalët e Prometeut janë aktuale sot e kësaj ditë. Mëtej, kur Zeusi pas i hip në fron filon të ndaj pasuri pushtet e ndere, njerëzit kreti haroj, ma djedon të ta faron të racën e tyre për ta zvëndesuar me një racë të re, me ndre shdo tirani. I vetmi që u doli në mbrojtje dhe që nuk i la të zhdukeshin ishte Prometeu. Ma djetë sam tepër, i qliroj ata nga frika e vdekjes duke u dhe në shpres, u dha dhurat edhe zjarin për cilit do të mësonin shumë mjeshtëri. Êshtë pikrisht kjo dhurat e fundit që në një farë mënyre skandalizon Korin dhe bënd t'i thot Prometeut se në këtë rast ai ka kryer mëkat.
Prometeu e pranon mëkatin, por pranon se e ka kryer me vetë dijet plot dhe i kërkon të vajtoj bashkë me të përvojtjet e tij, duke e paralajmëruar se mjerimi është bredharak dhe endet nga shtëpia në shtëpi. Mësim i madh nga goja Prometeut. Askusht mos mendoj se është i mbrojtur nga absurditeti tiranis. Në një moment ose në një tjetër do të gjendet në kthetrat e saj. Të bën përshtypje që Kori e mbështet Prometeun përkundër tiranisë së Zeusit, por edhe në dukje mos pajtim me veprimin e tij kur e gjykon se është mëkat.